Edhe pse numri të prekurve nga koronavirusi në botë po rritet me shpejtësi, Shqipëria sipas autoriteteve shëndetësore është vend me risk të ulët. Në spitalin infektiv në QSUT janë paraqitur 5 raste të dyshimta, por pas analizave të Institutit të Shëndetit Publik, pacientët rezultuan të prekur nga gripi. Janë persona me histori udhëtimi në Kinë që kanë rezultuar negativ nga ekzaminimet laboratorike. Kështu që edhe ne jemi duke kaluar atë provën reale me personat e ardhur nga këto vende. Kështu që mbetemi në vëmendje shumë të madhe, në alert shumë të madh për gjithçka, pavarësisht se mbetemi vend me risk të ulët. Në mbledhjen e tretë të task forces, ministri Augerta Manastirliu tha se vijon shtimi i masave në pikat kufitare dhe kapaciteteve pritëse në ambientet spitalore. Çdo masë që ne ndërmarim në zbatim të planeve të veprimit përkon me situatën aktuale të vendit ton. Kemi punuar përgjatë gjithë kësaj periudhe për të plotësuar të gjithë ato kapacitete dhe për të pasur gatishmërinë e nevojshme në zbatim të udhëzimit të Organizatës Botërore Shëndetësisë. Të gjitha masat dhe planet e veprimit tashmë janë vënë në funksion në raport me survejancën aktive, në raport me trajnimet të cilat tashmë po zhvillohen edhe në nivellet e tjera të shërbimit. Shqipëria po ndjek udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për të parandaluar çdo emergjencë të mundshme nga koronavirusi.